Shiritat po qëndrojnë të vendosur që nga e hëna. Në këtë rreth rrotullim në lakrish të Prishtinës ndërvite pati aksidente, ndërto edhe prej atyre me fatalitet. Pikërisht në këtë vend në orët e para të mëngjesit gjatë së hënës, një vetur humbi kontrollin duke rënë poshtë nga ura në shiritat qarkullues, teksa si pasojë kësaj humbi jetën edhe një 17 vjeçar dhe mbetën të lënduar dy persona. Ky rreth rrotullim nga ekspertë të komunikacionit po emërtohet si pika e zezë pikërisht për një arsye. Në rreth rrotullim ka ndodhur edhe aksidente edhe para prokë edhe me fatalitet. Do të thonë është diku rreth aksidenti 5 që u ndodh, edhe 3 prej tyre janë me fatalitet edhe ky i fundit. Na konsiderojmë në qoftë se mbrana 2-3 viteve ndodhen 2 ose më shumë aksidente për shkak të njëjtit faktor të elementit rrugor, atë na konsiderojmë se pikë zezë. Ndërkohë Bekim Ahmeti, eksperti së njëjtës fush, konsideron se problemi qëndron te gjeometria e rrugës, derisa thekson se udhkryqi në fjalë është punuar nga njerëz jo profesional. Udhkryqi është punuar prej njerëzve jo profesional, jo prej inxhinierëve të komunikacionit, po gjë që ndodh shumë herë në vendin tonë. Edhe si rezultati kësaj ata nuk i dinë rregullat e komunikacionit, rrjedhën e komunikacionit, edhe shkaktarët e aksidenteve apo faktorët e sigurisë, edhe kemi këtë gjendje që kemi. Tutje eksperti Nol Dedaj tregon edhe disa mënyra për evitimin aksidenteve në atë zonë. Tri mënyra të cilët ne mujmë me bota, njëna është ndryshimi komplet zonës, pastaj vendosja shenja e adekuate, pastaj vendosja pahijeve elastike, edhe plus bloqet e betonit. Një aksident i njëjtë kishte ndodhur 6 vjet më parë në të njëjtin vend, ku 5 kosovar kishin humbur jetën.